është në kjo. Sot a lexoj or jo? Do lexoj Budën. Ti do të lexoj Budën. Budën do lexoj dhe unë. Na. Na dhe libri, se s'besoni ju. Se mos kujtoni se e hëngra una. Kuptoj se s'jam karë, unë me zi e kam rujt, për di sa të gjyët me i kam bërë me këtë libër, që ta kuptote, që më le, që të bëjmë dhe i qik strateg. Jo më thot mu, ne dum vetëm luft. Nuk dum libra. Tani, s'ka faje jërë. Që ti thëmë që ka faje, të shisi ri. Që ti thëmë? Iku, gango, hajde këtu qumi, hajde. Hajde qumi, hajde laljoti, hajde shpe. Hajde shpe i tu, hajde këtu. Hajde. I. Hajde këtu të thash. Hajde rë. Zhullaq. Bënë si me seder. Po ka seder, nuk vje. Hajde këtu, abon dhe lënqik. Gango. Nuk e visë. Abu ti. Hajde këtu. Shikoj sa sete ka. Hajde këtu të tashërë. Ullë kokë. A në shikon që alloj qeni jamën. Na. Shikoj si ta këtheu kokën atje që më gjujte. Qa ta një të vim në puthë është ti mu thotë. O gango, please. Gango. O quni. O quni. Kisi pa si kur së gjongë, këtë? Gango. E, zhullaq. Hajde këtu të thash. Hajde. Hajde quni. Hajde të laljote. Hajde se për shaka onëra. Hajde se dhe nojzi për i shaka, po hajde. Ure, hajde. Na. Ure, thoi herë të viktu. Po thoi herë e herë. Hajde, gangë. Mos e gjuj herë, karë, foli, shkoda të gangë, thoi. Zria në që ti bëjë, në zorë. Ure, po ti thoi. Hethë të kvjolli. Gangë, hajde këtu. Nuk i herë, nuk e të gjoj këtë, se hëngri karë i fare për këtë. E, kupton ti? Thoi ti tjetëri. Hethë, gangë. Hethë, gangë. Gangë, hajde këtu. Leje mu se prek me dorë, o shok. O quni. Leje mu se thirti, o buza. Gango. I. Shikoj arë si bëna, kupte që i njërimirë. Shikoj që gango që ashe, ha. Ta një unë të vi, shikoj si më shikoj, shikoj si e ka kokën këtu të mu, është duke pa, shikoj qik, shikoj. Hapo ndi, të dila ndi. Shikoj qik, ta një që alloj shikimi ka, që ta kuptosht tjera, që është mërzit. Na. Jare për i shtrijem në tokë, unë për i kërkoj falje, o gangë, unë faljere të kutë shakama. A manërë gangë, do më faljesh. Ti më hëngri librin në të rafa, ti ta njësë më falj mu. Qa të bëjë? Po të kërkoj falje, më falj. Po gangë. A putë është lalin tati? Po gangë.